Më lejoni të ripotencoj. Populli nuk është ekspert. Nga populli burojnë ekspertët, po populli nuk është ekspert. Po të ishte populli ekspert, çka po na duhen ekspertët? Atëherë mos shpenzojmë për universitetin, për shkollimin e lartë, për specializimet e ndryshme, sepse nuk na vjen ekspertiza, e pas kemi popullin e ekspert. Murati në Skënderaj, Fadili në Malishev, Hyseni në Prishtinë, po i pyesim këta. Edhe po i mshelim edhe universitetet, edhe shkollimin e lartë, se popullin e pas kemi ekspert. Kjo është gabim. Populli është burim suvereniteti. Populli është kuptimi dhe arsye institucioneve dhe politikës, po populli ekspert nuk është. Pra, kjo duhet marrë fund. Unë e kuptoj deputetin si përfaqësues të popullit. Po në një populli nuk është ekspert, dhe së dyti, se cili prej juve jeni në përkomisionit të ndryshme parlamentare, ku keni afinitete në bazë të profileve dhe interesimeve të juaja. Pse nuk jemi i gjithë parlamenti në të njëjtin komision parlamentar? Po ka disa komisione parlamentare, nuk është gjithkush për gjithçka. Prandaj po them që një çështje kaq madhore nuk duhet kurse se të trajtohet në mënyrë kaq moskokçorse.